Pas disa viteve në xhamin e Kodër Hanit u bë falja namazit të Fitër Bajramit. Që në orët të para të mëngjesit, 10 besimtarë mbushën xhamin e Kodër Hanit, ku në fillim u krye falja namazit të sabahut nga imam Leonard Kopani. Më pas programi vazhdoi me këndim Kurani dhe ligjërat nga imami, duke vazhduar me falje namazit të Fitër Bajramit nga myftiu Gjyzim Kopani. Të nërë besimtarë, lëndur që të Allahu që në shalëhu, i cili nga mundësoj sot të dubonimi në këtë xhami për të falë namazin e Fitër Bajramit. Allahu që në shalëhu e ka kriju njeriu që ai të falendrojnë dhe të lavdrojnë Allahun për nimetet dhe rrisët dhe preqetet që ai posedon. Ne falim namazet, ne agjerojmë, ne japim sadaka, ne shenjë një njohje, adhurimin dhe përkulljen ndaj Allahut për mirësitë që ai na jep pavarësisht çdo sekond. O Allah, na pranoj xhamimet tona. O Allah, na pranoj lutjet tona në shëtyrë dhe në iftare. O Allah, na pranoj sadakat tona. O Allah, na pranoj namazet tona, xhumat tona. O Allah, na mundson të kemi punë të harrit në veprat tona, librat tona. O Allah, na ban që rruga jonë drejt xhenetit të jetë e hapur dhe ta përfitojmë atë në gradën më të lartë. O Allah, na ruaj nga fatkeqësitë. O Allah, na ruaj nga aksidentet. O Allah, na ruaj nga sprova. O Allah, na jep shëndet të plot. O Allah, ato që janë sëmurë, o Allah, shëroj. O Allah, ato të cilët kanë vdekur, bani banor xhenetit e falë gjunahet. O Allah, na ban për njerëz të mirë edhe na rreshto me të dashur të tunë në xhenet. O Allah, na ban për atyre të cilëve çdo herë emri jon ti jetë i përmendur për mirë. O Allah, na bashkon të tubime të hajrit. O Allah, na ban për atyre të cilët lajm veprat e hajrit, të cilat ne jam sadaka për ne kur të vdesim. O Allah, në përnën këtë dua, alhamdulillahi rabbil alamin, al-Fatiha. Në një atmosferë festive, besimtarët uruan njëri tjetrin për mbarësi dhe shëndet dhe më pas shoqëruan vallën e bukur në sheshin e xhamisë së Kodër Hanit.